Elza.ore. Në Stradini kishte një vajzë shumë dëmbele. Ajo nuk bënte asnjë punë dhe në Stradini i tha një herë gruas: "Grua, unë po marrë fshesën dhe po fshi dhomën. Ti, hajde, fillo të më marrë fshesën dhe më thuaj. S'ke turp, ne këtu ndërsa ti po fshin. Kurse unë dhe të jap fshesën dhe dhe të them që ti ke shumë punë dhe lodhesh. Vajzës mund t'i vi turp nga kjo dhe dhe të ngrihet të fshi shtëpin dhe oborin." Dhe ashtu bën. Gruaja deshti merte fshesën në Stradinë, ndërsa ai nuk ja jepte. Në fund, vajza u ngrit, u afrua e nevrikosur dhe u tha: "Nuk keni pse bëni kaq shumë zhurmë. Fshijeni me radhë, një ditë ajo, një ditë ti."